Agentët të shërbimit sekret e kanë në dërguar presidentin Amerikan Donald Trump në bunkër gjatë për të pëtë të sbrëma, në momentin kur në afërësit të shtëpisë së bardhë u mblodhën protestuas që hidhin gurë dhe të ntoni të largonin barikadat. Si pas një republikani, pjestarët të shërbimeve sekrete e kanë në dërguar Trumpin në bunkërin në në toksor në momentin që u blodhë turma. Medjet Amerikane raportojnë se të prëmë të mbrëma në bunkër Trump i ka lujë një orë. Ky bunker i veçantë në shtëpinë e bardhë është ndërtuar në mënyrë që presidenti dhe zyrtarë të tjerë të lartë të shtetit të strehohen në rast të ndonjë sulmi terrorist apo ndonjë ngjarje të jashtëzakonshme. Në anën tjetër zyrtarë të shtëpisë së bardhë nuk kanë dashur të komentojnë në këto pretendime. Shërbimi sekret gjithashtu ka dhjetuar se nuk flet për metodat e saj për operacionet e sigurisë. Megjithatë, nuk dihet nëse në bunker është futur edhe bashortja e Trump, Melanie dhe djali i tyre 14 vjeç, Baron.